gjithçka do të çojë do të bëjmë, do të bëjmë një rast fundit. Si Kalleshi, goditja! Ho! Ho! Të gjithë në kamp, ishte një super, super Sokol Si Kalleshi. Marrje goditje perfekte e mrekullueshme. Marrje me gjoks, flutur Rinthi, shtylla sa pengoi për fatin e tij të mirë të Ranzës. Ishte kthyer në mak